në afera i generatorve, është tashmë detyrë jo më thjesht në rang të ushtrimit të një funksioni, por edhe më e stërmale se sa ka, që a kësaj prokurorie që t'i shkoj deri në fund këtij hetimi. Për një prokuror, a është kjo një çështje shumë e vështirë? Apo ka të bëj, dhe me të në ku qëndron vështirësia e kësaj çështje, se besoj çdo çështje ka vështirësinë e saj, po vështirësia e kësaj çështje që përmbledh disa dosje brënda, cila është përfshirja e niveleve shumë të larta, zyrtare, përfshirja politikës, komentet publike. Çështje e vështirë për një prokuror është ajo çështje ku është e pamundur që të zbulohen provat. Për shkak të faktit se subjektet kanë qenë aq të kujdesshme, sa i kanë fshehur në mënyrë perfekte. Dhe kjo quhet për prokurorinë një çështje e vështirë, për zbulimin e një autori të një vrasje, për zbulimin e një e disa trafikantëve të cilët kanë metodikat e tyre, pra këto janë çështje të vështira në këndvështrimin juridik. Ndërsa çështje të tilla ku ka të bëjë gjithmonë me hetimin e zyrtarëve të lartë apo politikanëve, nuk janë të vështira për të hetuar, janë të vështira për të menaxhuar për shkak të komunikimeve që krijohen, komente publike, emrave që dalin në dosje, përfshirjes së publikut, përfshirjes së medias, përfshirjes së politikës. Dhe nuk duhet të lëmë njan pa e përmendur se ata prokuror dhe gjyqtar, në fund të ditës janë njerëz. Janë pjesë e kësaj shoqërie. Janë pjesë e kësaj shoqërie dhe nuk mund të rrinë pa u afektuar në një farë mënyre apo në një mënyrë tjetër. Shpresojmë jo në dëm të cilësisë së hetimeve.